Umblodhen për të zgjidhë presidentin e Kosovës. Për dallim nga hera e kaluar, kur kandidati ishte Bezhet Pacolli, fytyrat e shumë deputetëve ishin të qeshura. E këtë ceremoni nuk bën pa kumbaren e marveshjes amerikanin Christopher Dell. Te pranishëm janë edhe ambasadore tjerë, por edhe shefi ICO-s Peter Feith. Filloi seanca, kandidate janë dy femra, Atifete Jajaga dhe Suzanne Novoberdalia. Komisioni për katës verifikoi nëse ato i plotësojnë kushtet, për këtë u kërkua pauzë. Dell shfrytëzoi rastin t'i takoj kolegit e ti nga terreni. Pas konstatimit se gjithçka ishte në rregull, u deklaruan edhe grupet parlamentare. Të gjithë ishin për, me përjashtim të vetëvendosjes e cila lëshoi sallën. Por pavarësisht kësaj, votimi filloi dhe mbaroi. U kthyen të gjithë në sallë dhe filloi numrimi. Doli se nuk ishte nevojë për rande tjera. Vendit konstatohet se Atifete Jajaga zgjidhet president e Republikës së Kosovës. Presidentja bëri betimin para deputetëve dhe ju intonua himnin shtetënor. Pastaj premtoi se do t'i shërbej gjithë Kosovës. Do të jem faktor dhe simbol i unitetit. Do të përfaqësoj dinitetshëm e me përgjësi Republikën e Kosovës, interesat e të gjithë qytetarëve. Urimin e parë e mori nga kryeministri Hashim Thaçi dhe anëtarët e kabinetit të tij. I fundit i uroi ai që deri tash ushtroi detyrën e presidentit. Jakub Krasniqi e përcolli deri në zyrën e saj të re.